Meta dorëzon në kuvend dokumentin top sekret. Çfarë thuhet në të? Informacioni sekret i pretenduar nga presidenti Ilir Meta për tentativën për tjegjen e kuvendit në 8 qershor është tashmë në duart e drejtuesit të komisionit hetimor Ulsi Manja. Në seancën e zhvilluar sot, Manja konfirmoi se materiali është dhënë në dispozicion nga presidenca dhe deputetët e komisionit. Do të njihen nëse kanë nivelin e duhur të certifikatës së sigurisë. Në 13 shtator ka përfunduar procedura e plotë e vënjes në dispozicion të këtij materiali nga ana e presidentit dhe që do të jetë pjesë e dokumentacionit që kolegët e komisionit në përputhje me ligjin me informacionin e klasifikuar shtetëror do të njihen dhe do të bëhen pjesë e diskutimit të seancës, ku do të shqyrtojmë dokumentat e institucioneve, deklaroi Manja. Në seancën kur u pyet përpara deputetëve, presidenti Meta deklaroi se shfuqizimi i 30 qershorit, si datë për zgjedhjet lokale, u mor pas informacionit se një grup i caktuar kishte planifikuar të shfrytëzonte protestën e opozitës, më 8 qershor për të djegur parlamentin.